Entrepreneurship, tender war të fasu si nga zyra e SDC-s në Kosovë, ZTK-sh, të ndërruar për fasus të Swiss TPH dhe të rëmbatës botënore të shëndëcis, të ndërruar fojës në ndërkomtar dhe vendore. Si një koqir i kësaj në gjarje, në Ministrija e Shëndëcis Republikës Kosovës, jemi të ndërruar që po mirë presim 600 pjesë marrës dhe fojës nga institucionet të mirë njohëra në ndërkomtare për të adresuar të gjithë së bashku një kërcënim global si kur kjo qështja së mundjeve kronike e në gjithse. Ministria Shëndetsis së bashku me institucionet bardëse vazhdimisht punën në përgjithsim dhe draftimin e dokumenteve strategike të cilat mundësojnë sigurimin e një ambientit favorshëm për parandalimin dhe trajtimin e së mundjeve e në gjithse. Jemi të lumtur që në kërcënimin tonë na janë bashkuar edhe partnerët nga projektet e shëndetësisë në Kosovë. Ne vazhdojmë të mbetemi të fokusuar që të përmbushim në praktikë qëllimin e këtij simpozumi, që është shkëmbimi i praktikave më të mira, informimi i pronit për sëmundjet kronike jo nxitëse në Kosovë dhe krijimi i veprimeve të qëndrueshme dhe rekomandimeve për të adresuar sfidat e këtyre sëmundjeve. Andaj, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë ngjarje dhe për kontributin e çmuar të gjithë secilit prej jush. Faleminderit shumë.